Jemi këthy prap në studio, e këtu i kom të ekspozume diso pajisje që jonë shumë atë vjetra së une, dhe në studio e kom Astrid Begolin, i cili është koleksionuesi më i madh në Ballkan i pajisjeve të ndryshme dhe i videolojrave, një ndër më të mëdhenjt koleksionues në gjithë Europën. Astrid, mirëmbrëma, faleminderit që ke pranu ftesën. Faleminderit edhe për juve për ftesë. E thash që këto pajisje që i kemi na tash këtu në studio janë gjitha më të vjetra se unë. Edhe se unë më të vjetra. Edhe se ti. Okej, Astrid, tregona pak rreth pajisjeve që i ke koleksionu, që janë tash këtu, na tregon pak çka kemi për pajisjeve këtu. Po. I ki 225. 225 pajisje ku shumica aty janë domethënë konsolat videolojnave, saqë është hobi primar, po ndërkohë i atë një mundu për mi bo edhe do produkte tjera ikonike të elektronikës, do me thonë, që faktikisht që e kanë arritë statusin e kultit, si televizorat Space Age ose disa radionat, se dhe të mundin nimi po edhe këtu, do me thonë, për me bo atë kolë, kësem për me bo pak më madhë shtorë, se shumisa që a i kom, jënë do me thonë videolojna. Jënë videolojrave. Po, pa isi videolojrave. So videolojra i ki? I kom 182 konzola, tona në gjendje të punës, do më thonë konzola e parë do në vitin 1972 Magnavox Odyssey, e kom ato dhe pisej, deri të sot që ka odonë, do më thonë i kom gati tonat, mungojnë do pak trola, shumë trola, njënën për jetë me kom sjellë dhe këtu para juve, po ndërkohë këndo shtë të këshirim, do shtë të muje dhe ato mi bo, i kom 25 Space Age televizora, njënën edhe është këtu para juve, dhe të që si pajisje tjera, do radionat vjetra, do po. Tash kemi me u këthy edhe me folë për se cilën nga pak, po më tregove para se me hy në intervjis që je duke e përgadit një game room në shtëpin tonde që ka me qenë si një mini muze. Po. Tregom pak për këtë projekt edhe po vazhdojmë me pajisjet. Ky projekt, cilin jam të e bo që tash dëmëdhën game room-i, është projekt i parë në Kosovë, në kur nuk ka pas asnjëherë, në sojdi nuk ka së Shqipnia, së Macedonia, së në Sërbi nuk ka dëmëdhën game room. Edhe ku më konë tamon game room që është mundet nimi po të koleksionus më të mdhaj në Amerikë, në Kanatë, ose diku në Angli, ose në Francë, të më thonë kretë me rafta, kretë ka më konë të ekspozume, të më thonë shkru me ka një historie shkurt e gjithë pajisjes, të më thonë, edhe aty tamon këtë emrinat me dhe shtinëve, se më nëshmi po, se kështu këtë dhe për kartona ajonë. E Astrid, po më interesën qysh ke mujt me i rujt këto pajisje? Do me thonë... Pasi që pëthush që në dhe matë vjetra se ti. Do me thonë për këto pajise, duesh me pos një dhije... Qështë i ki siguru në fakt edhe? Duesh me pos një dhije shumë të madhe, për me di, do me thonë, që ka e ka blenë. Se më dëshadin shumë let me të lajthit, dikush me thonë që e komi pajise super trallë, veç dhe të ekzemplari i kam prodhu, e fakt të kështë e mundet më këndi që ka shumë e popularizume. Do me thonë që ajo është, nëse e ki një dhije të madhe, atë do me thonë për internet pi krejt botës, që më ka nartë, që i kom siguru, se kom kontaktet mira në Japoni, në Korejt Jugi, Tajvan, Amerikë, gjithë ku adin. Do të të dhe nga tja. Bashkurujnë edhe me koleksionin së kjeta. Po, edhe që ashtu edhe adin edhe i sigurojmë këto pajisje. Okej, me cilën po fillojmë që me nga të regu cilit vito që ka o, edhe që të regojmë shikuzme. Me hobin kërësor me videolojnat, e kom pru këtu të ju një video konsolë shumë të vjetër, të vitit 1980, Cable Universal Game Computer thiret, është të përdhume në Itali, është ndërko zonat më trolla në botë, ti është shqiptari i dy në histori që i pëshem basë me, së kërë përshku se ka po për para, po. Kërëna shumë e fatë, pra. Po, edhe kjo konsolë faktikisht kanë dhejtë 40 vjetë më shef me në Taranto, qytetë një gorë italian, një dugoj, një dyqan videoloj, këse, të lojrave. Po. Kërë kanë ndru dyqan i veprim të arim, të indru raftat, e kanë gjerë këto. Dhe të nëmë lajmë roj aji një koleksionus për Italis, që është një konzol, nësë që më interesu. Në mërë që është të mërë kjo mundor, do më thonë. A të kushtojnë shtrajt të që i blenë? Në varsisht, pikujt për blenë. Nëse blenë të një njeri, po që ka qëtë mjekë si halashugat vjetra e merë lirë, po nëse dikush që adim vlerën, atë shkojnë edhe vlerën e 1000 euro. Më ma afru, që a fokusojmë na... Që që të i kje dhe joystika, që si vojko, që të më dhe që shonë dokë për para. Qëto e në gjojstikat e kësaj konzole, qëpar viti ke edhe një? 1980, 1980. Për gjitha ta që i përcilin videolojnë, atë e kuptojnë qëka është konzola përbesaj, a e ki provu, a funksionon edhe ta është? Kretë që ajo në këtu edhe që ajo në koleksionjë në gjendje të punë, se kur së punon, s'ka të rëzgjerë, që ashtu është, që ashtu. Me cilën tjetërën përvazhdojmë, kjo tha është ndërmat rolat në botë. E keni edhe këto posë, në këto veç do ekzemplari puna për koleksionit, kjo do më thonë, nëse dikush ju kujtojt për para firma telefonave Alcatel, ata e mundu dhata me hinë trekt video konzolave, në vitin 1977 e shonë qëtë konzolë, Viziomatic 101. Kjo është konzola si për para që shumë në lojnat e pongit, që në konë dy këse forma
vertikale dhe kanë shitu një top. Do më thonë që shto dhe ja ka një zëna fila videolojnë dhe piqa se i lojës edhe më vonë pak më avansu më konë kjo dhe të në vazhdojnë me Sega, me Nintendo, me Commodore dhe me tjera. Që i posedon gjithat. Po. Që kjo më boni shumë për shtypje, bestoj që shikus nuk për edalojnë edhe qka është qaj pa isi. Kjo është një televizor i vitit 1979, Sony TV511E modeli, edhe këtu televizora, do më thonë qasaj eres viteve, fundi viteve 60, fillimi viteve 70, a ju në thirë spesa ishtë televizora, se këto ju në konë, këto faktikisht në impresionu me flutrimet e njëzëve të portë gjithësi, edhe teknologjia ja ka njës me esë në qatë drejtim. Do më thonë forma futuristike, forma kozmike ja ka njës me produkt. Që aty që e ko ekranin? Po, edhe është me ekran rotulus, do më thonë, një rotulohet ekranin, më dëshme këshirë, edhe horizontalisht, do në vertikalisht, edhe këtan ekranin vertikalisht, do më thonë. Kësi televizorat i ku një 25 ose 27, i kom tash nuk po në kujtohet, formë helmetave, i kom po spesë që televizora. A jonë, përmendoj, a ka dhe shumë tjerë në bot, apo edhe këta janë trollë që ndështë avish? Po, këto televizorat është vore për cilët modele, e kom një që është vetëm një egzemplar në bot, veç unë në bot, veç të kështjetë nuk e ka po. A ke posë ndështë oferta për me shqit? Unë e faktikisht, kër e kom tërgu këtë koleksionin tem, këtyve spesa ishtë televizorave që e kom, dhe më thonë, në grupin matë matë televizorave më botë, postimi është ku viral, edhe o bo postimi më i popularizum të histori qasaj faqes, dhe më thonë, ne ka njësme njësme më shku pikrejt botës, pikajtje, ju vike që di Kosovë, di kusha zdike ku është Kosova, të ne njësa me vishu do fotot, bjeshkve, trugove, se si u fascinu në adit, dhe më faktikisht edhe pe promovon pak qytetin të vendin. A ki pas ndo një mbështetje, po mendoj prej, do një loj ministrije në Kosovë, komunës, hishë kërgjohë. Jo, kërgjohë, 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 punë e ronë, Holandë, dhe më thonë njashtë vendit, fëshë mbështetje veç për grusë për shoqës të teme vjore, se më në falenderoj shumë dhe për shumë. Ti zakonisht shëtit në përbota edhe hullumëtan gjithku, apo jo? Ja, unë e faktikisht edhe pri aty i të kretë në vinë aty në Hollandë, më dhëmë të maj i sjeli këtu në Kosovë. A keni ndo një grupë caktum të koleksionusve në Facebook nga e gjithë bota, ose a ka dhe koleksionus tjerë shqiptarë që marim pjesë? Nuk ka. Vesh të je, po a ka dikush që ka një huri kash sa kiti? Ka se unë e prikse botës video në lojnëve, dhe më thonë gjina me njësë më eminent që jonë prikse industrisë, ma kanë publiku që të shëtë në Amerikë një artikull, një gazet video lojnëve, dhe më thonë, Old School Gamer Magazine, edhe ato e ka publiku historiali ma i famë shëmbot i videolojnave Zoti Leonard Herman, edhe një ripor për balkonit që i kam bri një revist Amerikonit videolojnave me koleksionin e vetë, do më thonë, kur për para kur gështë nuk kam bri. Oke, Astrid, tash kemi mbet edhe tek këto faisje. Këto dyjat, ju në radionat Panasonicit, vitit 1970, kult radionat një Japoni, do më thonë, këj thiret Panasonic Panapet, edhe këj thiret Panasonic Tutalu. Të që forforme e kokjë, si gjepen, kure qelë. E këto rinja, opa, se i rap, nuk është problem. Këto rinja japoneze, e qitë këndorë, edhe, se kjo është, pashë ku i lipën stacionet, edhe e qitë këndorë, edhe që është që të në hypë kësë në bisikletës e në motor, këto si halhalë e ndorë, po, e këto a i litëshin për shembl, për rrupë ose për diqka, edhe këto dy radiona që është që. Edhe këto funksionojnë një... Tonat ju në gjendje të punës, po, edhe që i kanë 50 vjetë, edhe kjo edhe kjo, do më thonë që kanë gjendje për shembl, është që po, po duke që e kipë një që tash. Si me padojnë që tash për fabrikës. Si me dalë për fabrikës. Edhe kjo, po më përshtypje, më tregove pak më prapa skenë, po nësë mundë është masë janimisht. Kjo është një projekt i Philipsit, i vitit 1996. Një Japonia lansoj një konzol për vajza, se faktisht këtë konzol një konë, adin, në milu me për djemë, djemë në lujtë. Po këta një Japonia vendosin kasje me qitë një konzol kasje lupjo, thirë vitit 1995, edhe Philipsi e shetë që ata e kanë qitë, edhe ata dojnë me qitë edhe këta një pajisjet njëjtë, në më thonë një konzol për vajza. Vitit 1996 që njësin qëtë projekt, thirët Philips Intuit, edhe i prodhojnë vetëm 100 pajisje, prototip, edhe ju jepi njerëzve në kompani për mi testu. 95 mbesin Holland Philips, edhe 5 i shojnë për shkolla në Finland. Po, ndërkohë konzola me parshme Philipsit, Philips CDI, cëllën edhe ato e kom, nuk shitet, qysh e kanë parapo këta, edhe vendosin këtë pajisje mos me prodhumu, edhe mbesin veç 100 sopat prodhume si prototip vetëm kompani Philipsit. Po thush që i kam pas veç punëtor të kompanis Philipsit. Veç 95 sopan Philips, edhe 5 sopan Finland që e në shkullë dhe më nuk. Prej ku e ki siguru këta? Këtë konzole kom siguru për një punëtorit Philipsit, i cili veç i ka po storjet e mija, dhe me thonë, edhe aj, adin qësh për ju, qësh është kjo? Aty me pak edhe për ju botës, po dish me thonë, ah, i Kosovës, edhe pak edhe me mdimu, adin, edhe
pa din po më kontaktojnë që shtu adin, për ju vjen që di që është dikush pi Kosovës, një vend adin që ndështë ta s'ka një t'kua për para, edhe që shtu në po më kontaktojnë që shtu pisi. A ka pos ndo një paise ose konzolë ose qa do shofë që ki, që ndështë ta dhe t'kanë ofru qmime po, shumë maj me për po, me shqit? Po, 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 kjo është hobi jam pasion njerë, ja. Nuk t'ka avu më dyshja me shqita jo, a? Se unë e gjithmonë kom thonë adin, për shembull me deshti me ble një kerë, një Ferrari, nëse ki parë, që ta shkon edhe blenë qatë kerë. Po me desh mi ble këto, edhe kush di so parë me, pas nuk i blenë, se të më desh mi gjetë. Që kjo është qaj dalimi, adin. Astrid, a përso ditë ka me qenë gati mini muzeu i jotë edhe qysh munden me ardhë mjusafirt me po, po game roomin tonë, kjo është pytja po, për fund që kemi edhe me informushe. Do me thonë, unë ma mërmend, ja, ma mërmend, e nësë shkon krejt në regu, ndoshta për një 20-25 ditë kryet, e tash qysh me po, aty normal që ajo është në shpitajme private, po, që në nuk muja të me shti aty turmat njerëzve, po munden a, për entuziastë të videolojnë, a ve me bo farë vizite selektive, do më ka një person, vjen një shërë, bon aty me spengu me folë, qka është, qka që është tek, mi po që është punojnë, se aty faktisht bënë edhe tonat mi testu. Edhe mi testu. Se këtë kanë më kënë të kyqme, do më thonë qaj është plani. Astrid, unë e për të falenderoj shumë, se pari që në asole këtu pajiset rola në studio, edhe që qenë kam i dyti që e pashat konzol, edhe po të shpresoj që edhe ato që si ki, ndoshta me i sigurun të armen. Falënderes, falënderes për juve. Falënderit shumë.